Dhe juve u infektuat me hivajs? Po, u infektuat, po. Po, kam fikë se ma ka ba ajo, kam fikë se më ka bu një vda vajza. Sa vite keni që keni zbuluar që jeni me hivajs? Më zbulova shpejt, se po t'ishte vunun do e kisha vdekhe, mund mesha dhe ma shumë hapa. Kë ishte mire që zbulova shpejt. Ju mjekojnë, sot? Unë mjekova shpetun. Por nga momenti që... Ka që të marrë në 5 hapa, 6 hapa në dit, ka që të po të vonosh... E qartë. Unë marrë 2 hapa në dit, me 2 hapa në dit. Po të vonosh amma të ere mund të marrë edhe 4-5 hapa në dit. Që të pje ilaqe. Por nga momenti që është zbuluat që ishtë me i vajs, jeni munduar që me partneret që keni njohur t'i ruani, apo s'keni patë në margënje? S'kam shku me kërkën tjetër. Që në momenti që zbulove... Që zbulove që me hivas, masi. Asë nuk du vetë, nuk du ka zvetë. Po vetë e keni zbuluar kush nga partneret mund t'u aketë... Po, e ka zbuluar njëja, po vetëm njëja duka gjinësja, kërkush tjetër. Ma ka vut një shoqet sajen, që ka punua e se ka punua edhe në lokale, në për lokale, në Shkoder. Ka në punua edhe për lokale në Shkoder, po ja pa emra se kam frikë se pej njërës të saj. Kjo është shkuara juaj dhe nuk kemi se... Njërës të vetë ka ndash me evra nga që i ka trupnu, njërës të vetë ka ndash me evra nga që i ka trupnu. Dhe me ndoni sa jo ju ka futur një tjetër... Një tjetër person, një vajz tjetër... Që ka qene infektuar, që vetë mjë të infektosh me i vajz. Po, se më tha mua një filanën, po e njoj të rretë. Të dhe me ta nxerë në telefon me ti të rretë, janë zora një filanën në telefon e një ifta jo. Shqia ta kanë kënë një, që kam një telefon i kanë kapë, se i kam për televizor. Por gjithësi, Elvis, okej, se s'dua të pjusë më për jetën tënde, personalin që ke kaluar këtu, por ti ke ardhur në të studiu të kërkosh dy vajzat e tua. Dy vajzat, një jashtë, po, kresore. I kujtojmë dhe njerë emrat e dy vajzat. Angeliki Luani edhe Dafni Luani. Ato mbaj mbi emrin tuaj? Nuk e di, nuk e di se, e qëve të ashtë si është puna. Kur bëna letra, ta e madhja ka marrë vetëm mbi emrin tem. Luani, e madhja. Po. Kurse dytes, kur kishte dy mbi emra, në thaja në bashkit, nuk mund të ketë dy mbi emra, tha, vazës në gjendhi mbi emrin, tha, dhe... Që do mbaj? Që do mbaj mbi emrin, tha, se s'mund të ketë, tha, dy mbi emra njëna tjetër me pas një mbi emra, tha. E të shi nuk e di që ka ba nusja, nuk e di si ka bu mbi emra. Ish nusja. Ish nusja, po nusja e më kamit më shprejhja. Ne, Elvis... E prezentuam sot në studion e emisionit Pagjurëm historinë tuaj, me shpresën që ne kemi shumë shqiptarë në Greqi dhe sidomos në Athinë për të nisur tashmë kërkimet, me shpresën për t'i gjetur dy vajzat e tuaj, e cila e madhja është 23 për 24, ndërsa vajza e vogël është 21 për 22. Unë dua një mesazh që ti t'i drejtohesh dy vajzave, ku ne do t'a përkthejmë me titra në gjuhën greke, sepse ato nuk t'i shqip, dhe me shpresën për të gjetur adresën e tyre dhe për t'ja quar mesajin tuaj. Pas ka shumë vitesh, qëfar do i thuash dy vajzave? Që me tanë që i du forte, du mi u pa, ta dit pak të nga mdojnë asë mdojnë, atë e du me dit. A mdojnë asë mdojnë si babë, atë. A mdojnë asë mdojnë si babë, a më pranojnë, i këtë du me dit. Në të kam, tanë frike një atë e kam që mos marë negative. Negative. Unë uroj që mos tjetë kështo, uroj që tjetë e kundër ta. Njatë prej, njatë aty e ka të në halë. Mirë, Elvis, nuk dua se u preke, e do mbetemi bashkë në kontakt. Unë do premtoj që do bëjmë të pamundrën për të gjetur adresën e dy vajzave të tua në Athinë, për t'i dërguar këtë mesazh dhe me shpresë që të marrim një përgjigje pozitive nga ato dhe ti të bësh një baba i lumtur. Të falenderoj që të pata në studio.